Ne mi rikthyer në këtë pjesë të fundit të programit ton për të ndalur pikërisht tek programacioni i radio-televizionit ora. Na vjen mirë që ko pas kohë produksionet shtohen, zbukurohet edhe më tepër programacioni me të gjithë emisionet që bëhen pjesë e këtij televizioni të jashtëzakonshëm i cili prej disa kohësh tani më është kthyer në generalist që do të thotë pranon lloje dhe tematika nga më të ndryshme të emisioneve. Dhe pikërisht për një emision të ri do të flasim në këto çaste. Për një reality show i cili quhet Gjyetari i Thesari dhe pikërisht për të folë për këtë programacion të ri, kemi Silver Topalli, mirë më njëzë dhe shumë faleminderit Silver që e këtu me në. Mirë se ju gjeta. Mirë më njëzë. Tani me shumë kureshti, unë po lexoja pak nga skenari, po kuptoja çfarë po ndodhte. Serial do të thotë që është me seri, deri këtu e kuptova, pra do të jenë më shumë se një puntat, do jenë 10 puntata, apo jo? Po. Realitet sezoni i parë, po. Gjyetarët e Thesarit, sepse janë disa, po. Na tregu diçka më shumë në lidhje me këtë produksion. Po, me që këtu kemi një veteran të reality show-ve. Veteran, okej, veteran. Ta pa veterani e veteran. Ne kanë kaluar 12 vite, po. Me që këtu kemi një veteran të reality show-ve, a i është një reality show, ose mund të marim disa koncepte ku janë parë këtu në Shqipëri, por i gjeruar në teren, në pikat më të bukurat të Shqipërisë. Ishte dhe kjo ideja për të promovuar ekstremisht bukurit e Shqipërisë, dhe sepse normalisht edhe kufit ishin mbyllur dhe normalisht duhet që turistat shqiptarë të gjenin se ku të shkonin. Shqiptarët vetë të dinin ku të venin. Dhe normalisht edhe vetë jemi çuditur shumë nga ajo që kemi parë, do më thënë. Me sa kuptova unë në një farë forme Gjyetarët e Thesarit pas keni qenë ju vetë si produksion me qënë se keni gjurmuar të gjithë këto pikat turistike dhe bukurit e Shqipëris. Me gjitha të kush do tjetë baza e këti produksioni apo e këti show të ri televiziv, reality show? Jam bërë shumë produksione më parë në Shqipëri, ku një grupë personash janë filmuar pa një qëllim. Pa një skenar. Edhe kjo nuk ka pasur skenar, pa ne nuk i thoshmë që shiko, ju dy ziuni tani, ose ti do t'i thuash këshu atia, po ata kanë qënë totalisht, kanë vepruar në mëndin e tyre. Po kjo ka pasur një mision. Po juve, ju thoshin Arion që duhet të cilën i këshu duhet. I kemi me Silverin. Nuk i thotë se ka kontrat. Po, ata kanë pasur një mision. Pra, ata duhet gjeni një indikacion i cili qëndet e lokacioni tjetër. A i indikacioni qëndet e këtjetri, të këtjetri, të këtjetri, paka shumë kush kanë lexuar ato librat Kodi Da Vinci të këshu më radhë, atë të njëtë një gjithë do gjeje. Pra, një reality show ku personajet në grupe apo janë vetëm? Dhe me thënë, konkurojnë vetëm apo konkurojnë me dikë tjetër? Konkurojnë edhe në grupe edhe vetëm. Pra, edhe janë kryuar alianca aty brënda, edhe konkurojnë edhe vetëm. Pra, dhe këta, le themi, konkurent, se në konkurent janë në farforme, marin që puntatën e parë disa indikacione dhe vetë në mënyrë të lirë gjenë rrugën për të shkuar drejt indikacionit? Se ju përmundoheshit që parë që të nëzirëshit sa më shumë gjëra nga kjo. Unë do të ja vetëm një gjë, një spoiler. Indikacionin e parë ja ja punë, edhe pastaj që aty ata fillojnë edhe zbërthejnë vetë, shkojnë në lokacionin tjetër. Pra ti e pirati që ka fshehur Thesari. Po, jo. Nuk doha të them asë këtë gjë. Unë thjesht po i ndimoj ata, pra e ka marrë një grupë persona, që të më ndimoj të gjej Thesari. E kuptova, e kuptova. Konkurentët sa janë? Janë 10 në total, 8 fillojnë në fillim, dhe më pas eliminohen disa, shtohen edhe 2 të tjerë në fund, që... Që është bënë shtesat. Tani do i bëjmë në impjotje që të na i thotë në impërgjigje, se nuk më na i thotë. Nuk lëshojnë. Jo, në mbaj sa më të misterëshme që njerëzit të... Okej, të shojnë edhe trailerat, paka shumë kryojt ideja se qëfar loj kualiteti ka kjo gjo. Ne absolutisht në fillim... Se njerëzit duhet të ndjekin këtë reality show? Ha, pra, pse? Unë në fillim... Dhe qëfar ofron? Unë nuk kam parë në një serial të tjilë. Unë jam i obsesionuar me serialet amerikane, ose qoftë edhe të Europës perëndimore. Kuptuam që ndjek Netflixin. Po, Netflixin, po. Dhe në fakt është një bised me një prej agentëve të Netflixit për të transmituar edhe atje në të ardhmen. Kështu që... Jo ky sezon, koncepti. Jo ky sezon, jo. Dhe normalisht që... Pra, përderisa kam vlerësuar kualitetin dhe mënyrën se si është gjiruar konceptin e të gjithë gjës, absolutisht që...
duhet ndjekur edhe duhet e që edhe juve të bëni pjesë e radio televizionit ora për të ndjekur gjyetaret e festareve. Kur transmetohet ky, kur do të nisë transmetimi në radio televizionin ora? Do të diel në orën 18:55 të nguliten të gjithë përpara 18:55. Do të thotë rreth orës 7 të mbasdites mund të shkoni në radio televizionin ora edhe të ndiqni ditën e diel këtë reality show. Të gjithë përpara televizorit të hapin orën edhe mos të ka qenë e vështirë si sfidë, sepse besoj se xhirimet në teren, unë i kam bërë xhirimet në teren dhe di që janë sfidë më vete. Ishte një ndër gjërat më 10 konkurrent njëkohësisht, sa kamera, sa operator, sa fonist, sa kanë qenë 6 kamera, 8 mikrofona gjithkohës, dhe janë ndarë, për shembull kur ndaheshin në grupe 4 edhe 4, 3 ndishtin 8-4, 3 të tjerë. 3 kameraman, 3 të tjerë. Po nga ana e regjisë? Regjia ka qenë, prandaj edhe nuk kam qenë vetë. Skenari të ndihmon për të ndjekur çfarë do të ndodhi në teren. Ju s'keni skenar, si ja keni bërë? Po skenari, ajo ishte gjëja, pra ata nuk mund t'i thuash do t'i shikoj, ti do shkosh do ta gjesh indikacionin në filan vend. E kupton? Sepse ndryshe ç'a kuptimi ka? Nuk do ishte reality show. Ishte shumë e vështirë, për shembull mund të filloj me disa pjesë shumë interesante. Kur isha në Theth, është gjiruar në Gusht, zora prap një lokacion tjetër mos. Unë mund të t'i lexoj të gjithë se gjiruar në kush janë lokacion. Në Theth është gjiruar në Gusht. Edhe prap ka rënë një shish shumë i madh. Ti s'na i thua ne? Ti bim ne spoiler. Jo, Guida, Guida ose edhe pronari bujtinës ku kemi qenë, thoshin jo, nuk keni për të bërë këtë kalim sepse duhet kaloj gjithë qafa e Valbonës, ishin gati 8 orë rrugë, 9 orë rrugë në këmbë. Domethënë të gjithë ata. Edhe operatorët. Edhe operatorët. Kështu që të gjithë ishin ç'a do bëjmë tani, e kupton? Edhe mjafton të thuaj një fjalë që okay, hajde ta bëjmë me autobus, aty ishte djegur e gjithë episodi. Por që un kam një lloj kështu bindje personale që do pëlqehet. O do bëj Oska, jo, e thash o do bëj Oska, edhe normalisht i thash edhe të bërë të bjerit, do shkojmë. Edhe u bë, pasaj pushoj i shiu, dhe ishte një gjë shumë e mirë, sepse edhe ajri ishte më i pastër në fakt mbas shiu, dhe nuk e ndjen fare ato... Këtorashin, nuk e ndjen fare. Dhe ka dalë shumë bukur, do me thënë, ishte një ndër gjërat më... Kjo është puntata e pare? Jo, për të nisur nisem nga Tirana. Nga Tirana, po. Kjo ishte e treta. Kjo që ju thash tani. Që e dim që do shkojmë në thetë. Okej, bëj një spoiler tjetër. E katërta është episodi më i bukur që është xhiruar paktën ndonjëherë në Shqipëri. Është te Lumi Shales, edhe është, nuk e di. Që ka bërë namin Lumi Shales për nga postimet në rrjetet sociale është pëlqyer shumë. Për Lumenjë dhe për kur është xhiruar? Është xhiruar në këtë verë. Është gjiruar në gusht. Është gjiruar në kore kore. Do me të temperatura të ulta që po vinë me dimrin, ne do të freskohemi pak nga... Në episodet e para nuk do dalohet shumë, sepse në episodet e para nga që atje ishte ftohtë, edhe gjithë mbanin xhupa, kështu që nuk është se do dalohet shumë, por... Çdo të ditë në orën 7 të mbasdites ose në 18:55, sikur se tha edhe Silver, ju do të keni mundësinë që të ndiqni gjuetarët e thesareve për të bërë pjesë e një eksperiencë ndryshe nga të tjerat, meqense ky është një nga ato programe televizive që ju nuk e keni parë më përpara. Gjuetarët e thesareve do të vinë në radio televizionin Ora si një nga produksionet më të reja dhe kanë përshtypjen do të shndrohet shumë shpejt në sukses. Sa ja vini theksin karaktereve të personazheve? Reality show aty bazohet apo jo? Jemi bazuar shumë tek a mund ta përdor, a mund të them një emër të një seriali jashtë? Mund përdor çfarë si Kasat e Papel. Pak a shumë ata kanë përdorur një lloj strategjie të tillë që kanë zgjedhur një personazh për çdo lloj kategori njerëzish. Në, pra, nuk është ai koncepti amerikan ku zgjidhet ai forti fare, ku ai i vret të gjithë. Dhe normalisht shumë pak njerëz mund ta identifikojnë veten me të. Ne kemi emrat e qyteteve, prandaj janë përzgjedhur që të ndiheshin të gjithë që kishin një pjesëtar të shtetit të tyre. Pra të gjithë do identifikohen. Ishte në Tirana aty ke kasat. Jo, por ata kanë për deklaratë, a? Se gjithsa kemi parë këtë në Shqipëri. Jo, po është ngacmim i bukur. Kasat e Papel thot në disa momente që do të preferoja nëse do kisha mundësi ta zgjidhja një nga vajzat, ta zgjidhja, ta ndroja emrin, do ta kisha vendosur Tirana.
Tirana. Bravo. Ne, po, okay, unë se kam parë këtë pjesë. Po, pak a shumë është zgjedhur kjo gjë. Pra, si te Casa de Papel që janë përzgjedhur personazhe të ndryshme, të gjithë janë të ndryshëm nga njëri tjetri. Dhe besoj që të gjithë mund të identifikohen nga shtëpia kur shohin në këta personazhe, thonë, "Ah, jo, unë jam si ky ose këtë e mbështesin më shumë, mbështesin dikë tjetër më shumë." Ka qenë vështirë të bësh selektim të këtyre personazheve? Ka qenë shumë e vështirë, gjëja kryesore. Më morin pyetje. Gjëja kryesore ka qenë gjithmonë pjesa e artikulimit. Pra, kam dashur gjithmonë njerëz që të dinin të artikulonin një ide nga burimi, nga sa si i linte deri ta shtjellonin. Pra, jo njerëz që thjesht ishin aty për të bërë konflikt. Kupton, ata kanë qenë sepse nuk shkonte shumë një vend shumë i bukur historik me një person që nuk di të flasë fare. Kupton? Që ose thjesht është i bukur ose kemi i bukur. Kemi personazhe të njohur në këtë të marrë dhe pjesën tjetër. Kemi personazhe të njohur në këtë. Atëherë këtu ka personazhe siç e fola pak më përpara dhe veteran të reality show-ve në Shqipëri që kanë marrë pjesë tek reality show. Bigu, po, Big Brother, po. Tek Big Brother dyshi kanë marr pjesë edhe tek reality show të tjerë. Mund t'i thuash emrat e tyre? Ti komplekse se këtu nuk ne jemi. Jo, pse kanë shkuar vende të tjera dhe më thonë. Jo. Na the përputhet Big Brother, pra produksione të mëdha që aso kohë i ka bërë topi dhe bën topi në këto momente. Po, nuk kanë problem. Kanë marr pjesë atje dhe kanë marr pjesë edhe tek ne. Ne personazhet që spikasim i marrim ne pastaj se nuk din ti mbaj. Dhe të tjerët janë pastaj personazhe që mund të kenë bërë për shembull një emision për të rinj, ndoshta një emision tjetër. Edhe një personazh të njohur të botës medias. Le të themi që njihen, kur ti shohin në ekran do të identifikojnë, ndoshta dikë më pak më shumë. Jo të gjithë. Ka pasur edhe për shembull blogere që kanë marrë pjesë te ne se ishin mësuar me pjesën e udhëtimeve, për shembull sidomos blogere të travelit dhe do t'i shikojnë. Sa premton ky reality show që këta personazhe do të shëndrohen në emrat më të dashur për publikun? Pra sa popularitet mund fitojnë këta personazhe? Kjo ishte edhe një tek selektimi pikërisht këtë gjë kemi bërë. Pra kemi parë njerëz që me të vërtetë dashuronin pjesën e të qenurit mediatik, pra të qenurit të famshëm ose të paktën të famshëm në rrjetet sociale. Pra kanë Instagrame aktive që në këto momente që po flasim, pra din të bëjnë postime. Ata do jenë një ndim për ta promovuar projektin. Që që edhe mbasi të marin, do din të menaxhojnë pra famën. Disë të paktën 90% e tyre, sepse kishte edhe nga ata që ishin shumë të mirë për pjesën e reality show, po kur mbaroi reality show, pastaj ndoshta duan të vazhdojnë jetën e tyre. Silver, ne të kemi këtu që flet për këtë produksion, por nuk na the ti në çfarë roli je në këtë produksion. Atëherë un jam ajo pika lidhse. Jo, mirë. Unë jam ajo pika lidhse midis. Jo, se kemi të mërë vesh më mirë ne. Mërë vesh më mirë ne, jemi dy nga Vlora. Ashtu ju duket, po. Dhe unë jam pika lidhse midis, le të themi, stafit të xhirimeve. Produksionit edhe pjesëmarrësve. Pra unë jam ai që marr indikacionet, i them po, ky është indikacioni që pra një lloj Big Brother që ka qenë atje duhet të ishte in flash, si figurë, si po, një figurë prezente. Siç është shpreha kështu në mishë dhe në kocka që të shikonin, të flisnin. Dhe normalisht unë jap ato indikacionet, kam edhe i gjej edhe çdo gjë tjetër që atyre i duhet. Për shembull, për të shkuar në një vend i duhej një varg, për shembull. Të gjitha këto gjërat unë ja plotsoj. Kjo është koncepti brenda brenda emisionit. Ti je mentor, ti je pak a shumë si mentor për ta, i jep këshilla, i sugjeron, e kuptova. Ke ndonjë që mban me atë apo? Ishte shumë pyetje e bukur, sepse ka qenë shumë shprehje që besoi të gjithë nga pjesëmarrësit, nga gjyqtarët e Thesarit, besoi të gjithë po t'ja përmendësh sot të gjithë do të qeshin, se më thoshë, i thosha, ju kam të gjithëve një lloj. Ju dua të gjithëve një lloj. Edhe ishte shpreha më e bukur kur për shembull mbaja dikë tjetër me hatër edhe i thosha që po, shiko, këtë po e bëja publike. Edhe pas më vonë pasaj i tregoja edhe pse bëje. Po jo se kam bërë dallime, po.
Nga pamjet që po shohim, po kuptojmë se atmosfera është shumë e bukur midis të gjithë këtyre të rinjve në këtë reality show më të ri që do të nisë në Radio Televizionin Ora edhe një herë ditën e diel në orën 7 pasdites në 18:15 sikurse tha edhe Silver. 55. E pra 7 pasdites. Po e the 15 pastaj nga trova. Do të mundi që të shihni këtë. Ka të shkojë që e 15 ata të presin aty derisa të fillojë. Të shohin edhe reklamat. Të shohin edhe reklamat. Reklamat po duhet të shikojmë të gjitha. Këshilla për blerje, sikurse i quajmë edhe neve. Do të ketë një vazhdim, do të jetë diçka e cila do të ketë disa sezone apo? Po, un po prisja që të zgjidhim televizionin e dur ku do ta transmetonim, që deri tani besoj që është zgjedhja e duhur dhe gjëja më e mirë që kemi bërë. Dhe mbas tani që u përzgjodh, pra që do të transmetojmë këtu te RTV Ora. Keni filluar po mendoni për sezonin e dytë. Do me audicionet e gjyqtarëve të sesarit të sezonit dytë, i cili do filloj xhirimet me shumë mundësi në 15 janar. Dhe do jetë më i bukur se sa i parë. Çe keni lidhur këta këtu? Kishit lidhur disa konkurrenti, kishit lidhur me sy të mbyllur, ndoshta në Saram duke se jeni këtu? Jo. Ata janë ka qenë një mënyrë shumë spektakolare e futjes në loj. Edhe besoj të gjithë do ta shohin. Çka diçka më pëlqen te Silver dhe mënyra se si po e përshkruan programin se është ai që e dashuroni pari, jo, se është ai që po e ka dashuruar dhe e dashuron këtë projekt. Dhe kjo energji mungon ndonjëherë producentët në përgjithësi ose ata që janë njerëzit që duhet ta promovojnë një produkt të caktuar, sikur e humbasin pak të sensë, se janë ndoshta më të ftohtë. Ndërkohë që këtu shoh shumë pasion, shoh shumë energji pozitive. Ne nuk e bëm vetëm, nuk e bëm për lek, po të ishte që ta kishim bërë vetëm me mendjen finale që shikoj se do ta bëjmë, do ta shesim, do marrim kaq lek etj etj, nuk do ishte bërë fare. Ideja është që rëfimet e personazheve, pra ato çfarë kishte ndodhur gjatë ditës, mund të zgjasin deri në 4 të mëngjesit. Dhe un kam qenë i pari që zgjohesha në orën 7 mëngjesit dhe i kam zgjuar dhe është edhe një skenë aty ku është filmuar, domethënë që i hidhja krevati. Kështu që këto gjëra nuk bëhen nëse nuk ke pasion, se nuk nuk të bëhet fare të çohesh në mëngjes. Cilat kanë qenë vështirësitë me cilat ju jeni ndeshur, duke qenë se keni qenë edhe në terrene të vështira? E thash pak më parë këtë të shiut, i cili do me thënë, çdo gjë që ka ndodhur, na ka ndodhur për më mirë. Pa do ndodhi shumë bukur, sepse pjesa ku do niseshim për të kaluar këtë malin në këmbë, në njërën prej pjesve, doli më dramatike pjesa ku po binte shi dhe unë jap lajmërimin që do ta bëjmë në këmbë. Kupton, më pas shiu pushoi, po që doli shumë bukur për, domethënë, efekti për hir të kamerës po, atë. Doli me vërtet shumë bukur. Ishte pjesa tjetër ku do bënim një kalim me varka dhe nuk kishin marrë vesh atë produksionit me ata të që do bënin transportin. Dhe në moment fundit thanë që do anullohet, nuk do shkohet atje, e kupton? Sepse do venit me notë ju, se ju kshu e keni. Dhe unë kshu i thash. Do bëhen gati të gjithë, do shkojmë me notë. O do bëhet as ka. Pastaj normalisht është kjo, pra është kjo insistimi. Nëse nuk bën, nuk insiston në Shqipëri janë gati që do ta lënë. Po kshu probleme shëndetësore ose në një komplikacion. Jo, sigurisht zotit unë vija i mbroja kshu kur hidhesh, nuk u vija i mësha nxjerr. Gjithmonë i ruaj. Mos ndodhte jo asnjë lloj gjëje fare. Por vetëm dy tre incidenteve shumë të vogla që ndodhin gjithmonë. Një gjarpër që pickoi edhe. Po e gjëra kështu të vogla fare, no. Një ronje kështu nga një ronje po një hedhje nga shkëmbi etj etj. Kështu që në fakt janë ndjenja gjëra të tilla. Gjëra të vogla, gjëra të vogla. Kemi surpriza për të ndjekur në gjuetarët e Thesarit, emisioni më i ri reality show që do të nisë këtu në Radio Televizionin Ora. Unë me vërtet shpresoj që të bëhen si personazhet e Kazat e Papel që janë bërë të gjithë të janë obsesionuar njerëzit mbas tyre. Të njëjtën gjë dua të ndodhi edhe me pjesëmarrësit tek gjyqtarët e Thesarit, që të identifikohen, të obsesionohen, të ndjekin, të bëhen të famshëm, të bëhen dhe meme, normalisht është mënyra e re e marketimit sot. Dhe kaq
Sukses, unë ndjej erën e suksesit që tani. Sukses edhe nga ana jon, ishalla ndodhin të gjitha këto që ti sapo thene, me kureshtje të madhe do ta ndjekim pikërisht të dielën në orën 7 dhe pse jo në sezonin tjetër apo jo, s'duam kështu gjë tash. Ça do vish? Hajde. Hajde, hajde, bëjmë një pjesë. Të uroj një ditë të bukur, Silve. Shumë faleminderit që ishe këtu me ne. Shumë faleminderit juve, ishte me vërtet një kënaqësi. Nuk është shumë mirë ta fillosh mëngjesin këtu te ju. Ta fillosh ditën e hënë dhe mëngjesin këtu te ju. Javën me pak fjalë. Pra ishim me Silverin, i cili është edhe producenti i këtij reality show. Ta përmend edhe një herë që ditën e ditë. Dhe emri Artit Silvi Fort, që më të më ndjekin. Si e ke emrin Artit? Silvi, po kam një emër Arti, Silvi Fort, që kam 340.000 ndjekës. Nuk më ndjek ti? Jam edhe me tik. Kam edhe tik blu, po, normal, edhe në Facebook edhe në Instagram. Në Twitter po pres. Unë s'kam tik në asnjë vend. I vetmi tik që kam është këtu këmbës, si lëviz më shumë se ç'duhet. Shkojmë në reklama, shumë faleminderit. Çfarë reklamën e mbaruam? Pse puntata mbaruam? Pse ka shpejt e mbaruam? Kemi ardhur në fund të programit edhe për ditën e sotme. Duke shumë shijoj. Megjithatë çuna jo do të keni mundësi ta vazhdoni bisedën dhe pak më pas, por ne me publikun duhet të ndajemi këtu në këtë çast për t'ju lënë sërish takim ditën e nesër.